Gjykata kushtetuese ka shtyrë sërish shurtimin e padis presidenciale për teatrin e ri kombëtar. Në seancën plenare, përfaqësuesi ligjor i kreut të shtetit, Bledi Dervishi, bëri një kërkesë të re për shpalljen antikushtetues të vendimit të këshillit bashkiak, për ndërtimin e teatrit dhe pezullimin e çdo veprimi, derisa gjykata të jap verdiktin e saj. Presidenti Ilir Meta ka kërkuar më herët shpalljen antikushtetues të ligjit që parashikonte ndërtimin me koncension të teatrit të ri kombëtar, si dhe shfuqizimin e vendimit që kalon trollin e teatrit në varësi të Bashkisë së Tiranës.